Mir, për stërvitin e parë ishte mirë, për mua shumë rëndësi tash pak me lëviz topin mes neve lejtarve dhe mu njëftu pak edhe në fush. Po për herë parë shumë mirë. Jo, s'besoj, jo, është një grup shumë i mirë, mentalitetin e mirë, shumë disciplinë. Më kanë pritë shumë mirë, nuk besoj që ku me pas probleme, jenë shumë lejtarë talentumë, shumë të mirë. Unë jam shumë i kënaqshëm detash. Po normal, po pse jo, na luajm futboll për me fitu lojën. Edhe kështu kena, besoj që kena mu paraqit, po normal që duhet edhe për mas edhe për para kompakt me kon, sidomos me Islandën edhe se janë edhe ata një skuadër shumë fizike edhe punojnë shumë. Kështu, besoj që edhe normal, na luajm për me fitu. Jo, krejt, përgjithsi mu shumë mirë. Besoj që krejt lejtarë dy qysh ma kanë jep një përshtypje shumë të mirë, jo vesh një o dy, po krejt, është një grupë shumë i mirë që shtash, shumë disciplinum, mentalitetin e mirë, në pëlqen shumë, dhe i tash s'kom qa thëmë kesh një shumë. Po ndihesh me fanirë në Kosovës? Shumë mirë, krenar, shumë mirë, në pëlqen, ishë popli, sa knaqëm janë, edhe muj, edhe unë jam i knaqëm, edhe ishë Allah, e kem një paracitit mirë. Po tash më thirën këtë bëgjënak, diqysh. Ka vetë nukëta. Jo, une sa kërënëri si sëllmusë, une nuk i du gëllmon të heqë, kështë aje veç golla në këmë qef me dhonë kënër tina. Po, bëgjënak. Po, duhet me po kështu, une jam sëllmusë, edhe në sëllmusë e këshyret në golla. Kështu, une s'kom problem me këtë punë, po na duhet me këshyre jo veç mu, po krejt përfacusën, edhe duhet me mirë, edhe kështu normal që une du të mi dhonë gollat edhe une du të epi maksimumin, normal që une kom qef me dhonë golla edhe dëshira e mosh me dhonë goll. Po isha Allah, kundrës jam, normal në për Kosovën kësha po shumë dëshirë me shurnua edhe mi gëzu krejt shqiptarët sepse që ato po presin. Mas pari jam mi gëzum që i kom arda petë këtu më ven lindjen teme, ndeshen kunder Turqisë ku më pa me familjen teme para televizionit, më ka pëlqy shumë me pak fat nështë akshme mund me marrë një pik nga Turqisë, amo që ka me boj, jena alo përfaqësu e seri, edhe në mëngon pak eksperiencë, amo pësoj që përbojmë hapat e parë, edhe gjëlloj për zhvillomi ma mirë. Po të ashtë akshirëmi, sot kester vitja parë, shkoj mirë, fusha nuk është optimale, po thonë që në Shqipni e këshim pregadit fushat shumë mirë, të ashtë mazit e nismi për Shqipni dhe e dim që Islanda është ekipe mirë edhe pse nuk ka shumë lejtarë të famshëm, amo unë jënë kone në kampionat e Europian 2016 në Francë, në kam befasu kejve, edhe si gjdo loje, apet kundështari do tjetë favorit para lojes, amo në shpesojmë dhe besojmë kualitetet e tonë edhe dojmë mi marë sa ma shpet pikët e parë. Po besoj shumë, besartin e njëfë mati, kur ka lujnë në Bundesliga Gjermanie, se ka eksperiencë shumë, ka me nëndimu shumë, si kur atë dheju dhe Donisi që ka në ardhë, dhe Donisi ka lujtë është me Schalke, ka lujtë shumë loja dhe në internacional, besoj që ka me nëndimu shumë. Qaj du në ka mentalitet, sepse një sëllëmusë si idëm për tira nuk është sëllëmusë, aje tha shumë, jetu me thonë normalisht, se vite bojna pak hajgare, krejt, po më pëlqem mentaliteti atina, sepse e ka një përvoj shumë të madhe dhe e tërgoj prapër vetën sëtë në fush pak vështirë për neve, po e tërgoj vetën si është gati dhe ka shumë vëllënet për jep energji pozitive, kjo është shumë rëndësi për neve. Me Islandën, ku me qeni ndeshe shumë vështirë, sepse ata janë shumë të organizumë, kanë goditit standarde shumë të mira, për ta si du me pas shumë kujdesë, po besoj si na du me shiku vetën, na jena të rritë, jena të lujë futbol, jena të tregu vetën edhe na në aspektin e lojës, besoj si jemi të shku rrugë marë edhe besoj nja si mundu me arritë një rezultat pozitiv. Na jena në bindur si kena me mujnë me bërë rezultat, du me thonë, sepse e dina kualitetin tonë edhe dina si jena të rritë edhe me njënin tjetën jena të njëftu shumë a mirë, grupi është të rritë. Po du me pas shumë respekt për Islandën, sepse nuk është një ekipë si është e vogël, është shumë e madhe, ka të regu edhe në Europë janë, për atasi du me pas shumë respekt, po du me konë bindur se imunë me mba rezultate dhe dhe vazhdojna me aspektin tonë, du me dhe me lojnë tonë. Një lojë e vështirë ka më bo, mbeq mundësit për me fitu lojnë janë ato, du të me analizu ekipin, Islandë është një ekipë që jenë shumë i fortë në organizim, jenë shumë luftarak, ka më bo një lojë më mërmeni shumë
do me thonë kush e ka organizimin më të mirë, strategjin më të mirë, mund e fiton lojën. Po të rastë asonë, kështu me njohë një, e di farletari është lunë rapid, e kom njohë një lejtar që kom luë dhe më Norvegji, Birke Bjana asonë, vish nuk di a lunë, më do këtë është i lëndumë, se tjertë nuk i një qështë. Për më tëj që këna me epë maksimumin, kemi edhe 2 ditë kohë mendojmë seriosisht edhe të epim maksimumin ndeshje, pse jo edhe të fitojmë. Po për momentin jam furnë mirë, shpresaj me vazhdu edhe me Kosovën. Po normal, se gjithë e dina se qëfar gollë që nusi është taj edhe besaj që eksperienca e tina ka me nëndimu shumë neve. Po besaj që po, kemi lojtarë shumë mirë në Sulmues edhe besaj që duhet me Sulmues. I think it's going to be a tough game. Mendoj që do të jetë një ndeshje shumë e fortë. Islanda është një ekip i mirë me mbrojtje të mirë. Është ekip taktikisht shumë i mirë, por mendoj që ne kemi shanse të mira që ta fitojmë ndeshjen. Dallimi mes neve dhe atyre është se ne kemi sulm më të mirë, ndërsa ata kanë mbrojtje më të mirë. Të shohim se kush do ta fitojë ndeshjen në fund, ekipi sulmues apo ai mbrojtës. Jam në formë të mirë, kam luajtur shumë ndeshje dhe shpresoj të jem startues. Nuk shoh arsye pse të mos jem startues. I feel very good, so I don't see a reason why I shouldn't start.